Atër mi shtë dashur, e paralja imruam në fillim të emisionit intervjisën që do të kemi me Ana Veselin, e cila tashmë ajo është një kreatore e veshjeve të ndryshme, cilat vajzat gratë përshkojnë edhe po gjenë fusane të ndryshme, tash veç ka fillu, veç fillojna me u bogati për sezonin e verës, për dasmat, për ata që kanë mu martu, ato që kanë mu martu e shumë qka tjetër, por Ana do të nga të regoj ma shumë vetë, se qka e tek është të bo, është të punu, inspirimin e shumë qka tjetër. Mirë me gjesë, Ana, dhe mirë se na e dhe në studio. Faleminderit për ftesën. Për ndryshe, Ana në një shumë më te, por që është një qikë që gjithi ka pos do ambicje edhe që ka jesë ma përpara sekret. Pa besushme. Jo, e besushme. Për shumitën kanë qenë pa besushme, po të realizushme nga Ana jam. Yes. Anë, të regona pak se që ka je të bo për momentin. E dim që të kam në rjetët sociale, ditëve të fundit ke qenë në një jashtë vendit, ka qenë diqka Fashion Night, me nga të regu paka shumë për qëtë pjesë, e pas taj me hi krejtë qka e tek ke bo, jetu bo, ki me bo. Atëherë ku marë pjesë në Fashion Night ku është mbajtë në Shkopë, atje ku marë pjesë me 20 fustane, cilat kanë qenë 10 bridal veshje, dhe më thonë për nuse, edhe 10 diqka pak ma e thjeshtë, si një person që shkojnë edhe ka që vë më do këbukur ndarësmën e shotës. Okej. A ishte vështirë, është kjo fotografia e sajnate? Po. Okej. Po i shojmë fotografit edhe fustanat që i ka prezentu atë dit, atë natë Ana. Edhe Ana, sigurisht që është kjo në mes. Na të rego pak më shumë që shkallove, a ke interesant sa punë, sigurisht duka dhe ishë mjaftë punë me i punu gjithë këta fustana, mundi, prezentimi tyre, mandej qështë edhe reagimet të njerëzë, po të shkojnë amas parit e mundi koha në këto fustane. Kjo ka qenë diçka jo e planifikuar nga Ana jonë, po thjesht ka qenë i ftesë edhe kom thamë se mësë me marë pjesë edhe më ka desh 2-3 mujë ndështa, po shumica kanë qenë dgatshme për sezonën e verës, kështu që nuk ka qenë diçka nga maksimumi jem, që nëse kam qef me bo një fashion show, kësha bo diçka maskenike, po është mirë se në Macedoni zakonisht kanë qef diçka matrandë dhe ju këmë përshtatë pak stilit, nuk o marë në isa në atë veçanë që i përket stilit që une e kam. Okej, apo nga të regon e the përmende të dhe unë i gjithmonë menoj që ane i veshën, vajzat, nuset, shumë ma rënë, ma shumë ka dzizat, ka materialet, fusanat e rënë. Pse është që kësën, ose që që funksionon, ose që që ke marrë veshte që dojnë ata ma shumë ma rënë më konë? Po zakonisht trego që kanë shkupe, edhe veshje tradicionale i kanë shumë matrana, vendosin shumë lira, bëjnat me kapin e bardë, dhe me thonë kanë qefë gjithë sen shumë e shkëllqyme, rënë sytë, te për rënë, për ndryshë nga na, po tash po mënona me gjithë dhe dhonë një farmesi të bisedu me klienta, po qka pëshini, onë shumë e thjeshtë kundra qka kërkohet nga ta. Oke, po, e kom parasysh, atë e ne me vizlu që po të udevesh me shkëllqy. Full gle. Tregona, sa ke kusht tjetër ka marrë pjesë këto, ose veç ka qenë prezentemi veshjeve stilit tënë, apo qka? Jo, kanë qenë edhe 2 ose 3 dizajnera tjerë, diçka. Por, më i me thonë që kanë pas stil pak ma thjeshtë, kundra stilit që e ku marrë onë, po ka qenë gjithë sen mirë, ka shku me regull. Bukur. Anë, sa është e rëndësishme me marrë pjesë në për qëse Fashion Night, duke ditë që, po thomë e re, po që 3-4 vjetë ja ke njësë me u marrë me qëtë sen, me veshje, me kreativitetin, e veshe fustanave të ndryshme, edhe që me të pa tjertë, edhe që tani me arë klienti, me të vizitu, ose me porosit një fustantet e, sa është rëndësish me mu marë, me u aktivizu qëto sene? Për mu, unë kam një andër që kësha dosh me realizu, me bo gjithë sen, gjithë menagjim, këtë senet me bo vetë, edhe ju me marë pjesë vëqëtjesht, ku për mu nuk është e duhura, nëse
nëse ti mirësh vesh me një kompani, edhe thu, okay, çto janë kushtet, edhe ti kur shkon nuk janë çdo sen qysh ki fol, edhe do me thonë dëshprosh, fillojnë senet mësë me shkun regull, kështu që kam qef me pas veçan dhe diçka më kanë vet e Ana Veselit. Okay, e ju me marë pjesë edhe me drejtu tjetër kosh se nuk mund është me kalzu maksimumin tanë. Yep. Kështu që për mu ja ka vlejt, po nuk ka qenë ndoshta edhe audienca e target grupit që une e du, nuk u kanë me një ambient tepër të hapër, si me thonë në mes East Gate Mall, po ka qenë me një pjesë shumë të mbyllur që o desh me shku vetë me left, ndoshta. Edhe kjo ka qenë diçka pak zhgënjuse, po më rëndësi persona që më ndjekin Instagram, e shohen edhe... Bukur. Është një arritje, po jo atë sa e preson. Është kjo që po thu ti, sot u bo gjithë shka rëndësishme veç për mes rrjeteve sociale, Instagramit, TikTokot, edhe që atë mund është me pa sa të dojnë, edhe sa i pëlqejnë fustanat e tu, sa porosisin, edhe që sigurisht bën punime, bën video mandej edhe për me i postu atë. Tregona pak edhe këtë pjesën e Instagramit, sa është rëndësishme për anën, për me i postu fustanet, për me pa... me pojnë vajzat, gratë, fustanet e tua. Atëherë, Instagrami për gjithë u bo shumë i rëndësishëm, edhe po ka shumë dike maksimal, po gjithë sen që e postojnë, dikush interesohet, pyt, i pëlqen, ndoshta dikush nuk ka kur plan me bo diçka një fustan, ose është edhe ndoshta i gjinis të kondërt, po thjesht i pëlqen senet, i pëlqen mënyrën e postimeve, i pëlqen modelet, i pëlqen... Nuk e di, kam shumë njerës që më përkrajnë edhe i falenderoj pa fund, se nëse nuk ishë gana ata, nuk isha me qenë këtu ku jam. Sigurisht. Po, Instagrami është për momentin ma i rëndësishmi se ka shumë njerës që nuk mund me vizitu atë lintem, edhe përmes Instagramit munden me porosit online, ose me pa, me pyt, me diskutu diçka, edhe dhe me thonë që gjësen bëhet e mund që me përmes Instagramit. Pa mundu. Kjo është rëndësishme. Për ndryshe për gjitha ata që nuk e din, Ana vjen nga Suareka dhe atje e ka edhe atelin, ku i ka fustanet e bukura. Anë, ku inspirohesh se e di që diqysh nuk ishe gjithë ka fustanat e Anës? A vetë qysh te menon me kriju, apo inspirimi, ose ka hi amon, qysh janiz me bo një fustanet? Atëherë, kërë filloj me bo një fustan një herë, kam qef mu siguru që nuk e ka bo dikosh, se në momentit që une kam diçka në men, ose thjesht e baj një blur, një video, paka shumë të e punu, automatikisht ajo kopjohet, edhe më demoralizon, pse unë hala nuk e mujt me përfundu një sen që unë vetë e baj skicën, vetë e baj gjithë senën, edhe në fund një person që ka posë shumë kohë që atë ditë, u që e ka përfundu edhe ka qitë që është dizajni i ti ose e saj, kështu që unë mundona mu bazu në përditshmërin tem që e kam, edhe mundona mi pytë klientat qka i pëlqenë, për shembull e marrë diqka për një vajzë, diqka për një vajzë, isha qka për mungën, isha në gjyrat, i përshtat nga paka shumë kohës, mirë po edhe tregut. Okej. Por që ku hasë në vështirësi diqka, për shembull, ose të karata shësa me prita, me përsel pëllot qika, ku më nësh me pasë vështirësi, ku ke ngecë ose diqka, por është easy për anën me të kalu të natë? Për mua shumë easy, edhe gjithmonë ka qenë easy se i marë senet shumë shtrume. Po, seni ma i fështirë që më ka do këtë dhe i tash është me maturante. Se janë me një fazë që nështë asë njëherë njëtë nuk e kanë provu një fustan, edhe kanë qefë mu do këtë shumë bukur, edhe tash duhet me menu që ato nuk punojnë, edhe nuk i kanë standartin me pagu një sen shumë të shtrejt që e pëlqenë ato, për shembol. Do me thonë, kanë qef shumë u dogë bukur, po mundësit edhe prezentimin, do me thonë, asë në shtikla nuk mujnë me nejtë, nuk mujnë me prezentu qatë veshje. Edhe mundona, sa ma shumë i thonë këshila që mi thonë, ti
duhet me kriju experience, me kalu një kohë që ti me pas guxim me vesh një veshje. Se nëse ti e vesh një fustan super tron, ti duhet me pas aparencë dhe me pas vetbesim të shfaqat veshje. Do me thonë ato edhe e vendosin edhe në fund ndosha ka mundësi që e menuin krejt një fustan tjetër. Edhe atëherë unë e shoh që jo vetëm një vajzë, po ka pas shumë vajza tjera që kanë qef mu duk se cila që vjen, thot, one du mu kanë ma e mira atë. Dhe dhe mundona mi bo sa ma të mira, po mundona mi dhonë shumë këshila, se unë kam qef mi të regua dhe fustani qysh është mundi ma rahat, se për shembull matura është një sen që kime nejtë shumë orë, ndoshta ma shumë rënjerin matur, se sa me një darësëm, kështë që du të mundi edhe rahat, edhe bukur. Po nëse i ndëgjën këshilat e një dizajneri ose një roba qipës, o qëfar do që e kryon një fustan, është ma mirë se sa me vendos vetë. Kështë që kjo ka qenë pjesa ma e fshirë, që tash po mundona me te i kalu, po nëse esha personin që e nuhat problemin, nuk kam qef me pas punë. Okej, Anë, kjo është e rëndësishme që po e thu, se pavarësisht kësaj, ti kishe dasht, për shembull, ajo vajza me ardhë dhe me pagu një fustan super shtrejt, ose me i pasë dhe shtiklat e larta, shtrejta, qysh për kanë qef krejt kove të fundit, por që ti je gjithmonë pra natyre që mi u tregu që nuk mund është që tonë, ose aurorës të shlirë, mund është mi thonë aurorës, mund është me nejnë shtiklat që i që ka është madhë. Po ju së të gjithë që... Së jemë të pati ka këpachka, a që shë thonë këto të futbolit. Me jemë su të ngajtë. Jo, tash, ki shtiklat në ka lidhja. Jemë su tash. Po për qëta, one po thomë, sa është... Na për dina që është e rëndësishme, por që e vlerësojnë që të sanë klientët në këtë rast? Ndodhë që e vlerësojnë dhe të falendrojnë ekstrem, po ndodhë që ofendohen. Une nuk më dalë me ofendu kërkan. Une, do me thonë, kam dëshirë, gjithë kush më kanë klienti jem për gjithmonë, e jo veç njëherë. Nuk mundona me ba një person, okej, merre, është për ty, ka ndodhë që i këmë thani jo, qka do qka vesh të unë i këmë thani jo, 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 pse? Se unë mundona me bo personin më një mirë edhe me po atyre që une jam dizajner dhe une i këmë dimu me zgjedh një fustan të mirë, tash une këmë një stil ndryshe për tjerve, për ndështë ajë person nuk e ka stilin, nuk i përshtatët stilit që une i kam, edhe mu nuk kam dëshirë veç me bo një shqitje se një fustan nuk blehet gjithë dit, dhe me thana diqka që ka vlerë edhe... Kam qef më dokë bukur. Bukur. Anë po, a po nga të regojnë, a kena fillu më mësu kështu si shoqni më vesh bukur, me zgjedh fustana në bukur? Apo dina? Më dokë bukur në bërdasma. Shumica e din që ka dojnë, po shumica nuk janë... Shumica janë 50-50. Do më thonë 50 e kanë qef, edhe 50 nuk e kanë trupin për atë fustan, do më thonë edhe zgjedhin një fustan, po prapë e kanë mendjen të tjetëri. Okej. Kështu, kam qef mi dhojnë këshila, po prapë... Në përgjithsi, nëse dikush e merë një fustan të unë, e di që do këtë bukur. E pra ndenjë nuk pësha. Bukur, bukur. A ke fillu me punu për fustanat... A ke fillu aja, po dhjetë që a ke fillu, po kur a ke fillu fustanat e sezonës verës tash? Si të përfundën sezona e vitit kalum, do me thonë, ja kom fillu për vitin që ka ardhë. Shë që të merë shumë ko, edhe është shumë sfidu se janë materiale të bërndishme, se ta është përpunojmë edhe shumë e gurë me dantela, me sene që ndështë edhe të punua të indryshojnë modelet, format. Shë që është shumë procedure gjatë, që ka njerë dhe bëhat fustani bajat të unu qatë shumë, sa që kur e qetë dhe dikush dhe të wow, te përpo më pëlqenë dhe amon zëtë. Vetëm mu. Vetëm mu. Amon shumë bukë kur e shetë që shplirësot për i tjerve, se nga njerë është shumë e lëshme se ka te për punë. Okej. Cilat janë materialet që këtë, ose të dhimi në këtë sezon të verës, cilat materialet po përdorën ma shumë, cilë është stili veshës që është në trend, të dhimi, me qënëse përcilë, sigurisht, o këtë pjesë. Apo veç gjithëherë shkon me kreativitet tonin?
Unë zakonisht komendu me vazhdu me kreativitetin tem, mm-hmm. po përshat që përdojnë tepër gurë, tepër më dokë glam, mm-hmm. full zidza që shte më herët, edhe për mundona mi u përshtat, tash mm-hmm. ndarës ma nuk ka që mund është me pa në herë shumë rallë shë saten. Sateni është një material shumë i thjesht, po që dokë është bukur, mm-hmm. po për momentin nuk po vlerësohet sa fustanat me gurë. Okay. Dhe me thanë, ka ardhë koha që edhe po bëhen fustanet me qëra, veç për mja plëcu dëshiren gjithve, me mujt me pas një fustan full gurë. Okay. A je të punu me fustana me qëra? Për momentin jo. Okay. Ka shumë pak që nëse më dëmtohen, edhe mujemi lanë për fustan me qëra, po nuk, a diçka që nuk ja vlen edhe dëmtohet, okay. nuk kam ko mu marë. Bukur. Që ka për nga të regon, Ana, diçka tjetër, sot merë ku një fustan që po vijon e përshama me porosit edhe po mdojt për sezon të verës? Apo varet sigurisht ajo prej materialit? Nga modeli, nga materiali, mm-hmm. nga koha që unë e kam, ndësha kam shumë porosi, okay. adhe në këtë varet, njëra qysh unë gjej hapsira për klient, po gjithë okay. sen që e bën me ko, është ma mirë, mm-hmm. se edhe unë nuk kam stres edhe jap maksimumin për ty edhe me dalë e knaqen, a nëse vjen sezon edhe thu për dy ditë pe du, unë dësha e realizoj bukur mu dok, po nuk është njajtë se kur i kushtaj shumë ko. Okej. Okay. Tjetër, atë flasim pak edhe për kështu më përgjësi si shoqni, a veshemi mirë me qënë se në përcjellë? Po më nëjë e përcjellë gjithë shkafin. Qika, unë për shumë dhe shojë që ti për shumë i dojnë arënësi i dukjes, veshës, qka po veshëm, kombinimeve, që shpërshtatemi, çantak, putësat, patikat, aksesorët, e shumë shka e. Po më bëlqen shumë, se kena fillu me ndjek modën ma shumë. Më karë rasti me shku për shumë para një muje e kështë, isha në Spanë, edhe e kom pas një fustan super të thjesht, do me thonë gjithë njerës u do këshin te për thjesht edhe mu do ke vetja te për too much shumë, okay. se nuk ishin mësu edhe ata me pa dikush mund dreqe me ba make-upe, se jo veç fustani i thjesht, okay. po e kom pa që Kosova është shumë largë, do me thonë, me mm-hmm. shumë qysh me thonë, i kushton rëndësi që saj pjesë. Po, i kushton shumë rëndësi, okay. kundra tjerve. Do me thonë, një person i Kosovës nëse del jashtë kufive, automatikisht ka mu vrejt. Edhe që kysen, unë pëlqen, okay. se e di që gjdo kush që i kushton vëmendje vetës, është bukur edhe ndihet shumë bukur për vete, edhe na përfaqëson bukur kudo që është. Sidomos tash blogerët e krejt janë shumë inspiruese për krejt. Okej. Me qënë se i përmene blogerët, qëfarë menimi i ki për to, apo a prezentojnë veshjet e një brendi për shamoll që shdohet, apo është mirë me kënë, mirë që jënë në këtë rast influencerët? Për mu mirë që jënë, okay. po nuk ka që edhe ja kom pa shumë hajrin, me një fjallë se nuk kom pas ku edhe mu marë, po besoj që ka me pas në i bashkëpunim dhe që ka me blokere, mm-hmm. a për momentin, vëqem të i për cilë. Okej. Okay. Anë për du mu nalë edhe të pisa që të gjitha fustanet që i kreativitojnë, të thamë që shto, i vesh vetë pse është, pse e bënë që të sanë? Atëherë mu më pëlqenë procedurat që e kom pas gjatë periudhët që e kom kriju një fustan, mm-hmm. edhe më pëlqenë shumë me vesh vetë edhe me tregu ato pjesë më të bukura që i ka pas fustani, mm-hmm. edhe do me thonë prezentimi më duket që do të me bëa personi pak ma eger. Pa. Ka njerë nuk më pëlqenë modelet që prezentojnë edhe mm-hmm. ndo shamë shkojnë ato ditë të punës hoq. Po, veç pse nuk më ka pëlqy që duk modelja ose diçka edhe më fundë thëmë, okej, okay, përbëj vetë. Dhe më thonë, gjithë sen që ndodhë në Instagram ose e shini, ka një arsye në brapa, që nuk do me thonë që dhe dizajnerit i pëlqen vetja atë shumë sa marë komente dhe thujnë, apo të pëlqen shumë vetja që pëlqet veç vetën, për thëmë, ju gjithë kush meriton një arsye, kështë që për thëmë, dash. Pas kësa i kum vendos me marë një modele me ngjyrë, dhe me thonë karën nga jashtë, edhe e kum pa që ja ka vlejtë, okay. se kom arrit me prek pak tregu ndërkombëtar edhe tu i besu që ngjyra
me ngjyrë shkojnë shumë mirë dhe kanë vrejt që jo çdo kush mundet me vesh një fustan me një ngjyrë caktuar. Okej. Po dhe se secila do të thonë shumë ndikuese lëkura, ngjyra. Kjo është mëse e vërtet, se ka njëherë krejt e dina që do ngjyra nuk në kanë hije, se kena lëkurën më të mbëllë, ose lëkura më e bardhë, kështu që mu përsta që kjo është, që kjo është pjesa. Kjo është të pyqa dhe diçka tjetër, parë zëtë, pës diçka më përmene, më ikum. Si do që tjetë, ndalim i pak edhe tek që sa vite të bunë punë anë? Me 3 prill e kom pas për vjetorin, do më thonë 2 vjetorin që e kom hap atelien. Kështu që 2 vite mirem intenzivisht me këtë profesion. Me këtë profesion po, e ke qelë atelien tane, por që ti shumë mamot të... Po, do më thonë kom pas edhe studimet, kom kryu sene vetë, jo marrë gjithë kohën, po me brendin që e kam unë, do më thonë që 2 vite fix. Okej, bukur. Të na të regoj shpak edhe që pjesën se edhe vajzat edhe gratë përvesh Kosovës, po t'i pëlqejnë fusanat edhe jashtë kufive. Të regoj na pak edhe për këtë pjesë, na të regove që edhe modelja ka qenë ndoshta një ndikim që me u pa fusanat e tu edhe jashtë kufive. Sa ka interesim, sa jetu punu për trek të jashtë të manë? Atëherë, nëse një personi Kosovës e pëlqen një fustan, ajo thjesht vjen e blen edhe është falenderuse në momentin që e vesh, ndoshtë edhe në bas një viti e vesh edhe të falenderon shumë, por nëse një person jashtë vendit e blen një fustan, ajo ka më kanë të për amazing, të thonë te për mirë, të shumë për pëlqen hala pa e pa fustanin, as pa e marë. Dhe me thonë t'jep shumë komplimente për Instagramin komplet që shpodokët, tani për fustan, tani për veti, për gjithë sen. Dhe me thonë, ata t'japin shumë a shumë motiv se persona që në rrethojnë. Dhe me thonë, këtu ndështë edhe jënë mësu me shumë dizajnera, shumë fustane, ndërsa atje 100% blersojnë ma shumë, të falenderojnë edhe nuk i vjen keq me të bë tag, mi tregu tjerve, a këtu ka pas shumë klienta që kër kanë ardhë prapë, kanë thonë që nuk ka nevoj me ditë, kërkush që une ku marë fustanin të ana, pse me gjitha ta një vend që shtu mu do këbukur edhe nusja ati ose ati. Që kësan mu, unë pengën se gjithësësit personat që jetojnë Kosovë kanë me marë vesh që egzistën ana her do kur, po është një sen që i mungën edhe besoj që ka me ndru me kohën, po i vynë ko. Që anë në snalem pak i natë, se kina qef që... Ate, veqonje me ardhë për shemë të këtë, veqonje me imi pas pësonat e tu, jo me ardhë dhe një shkur që jemi, ose pezojna... Po, ti e prezenta ndryshë, se ti e Aurora, për shembol. Po, pezojna kështë përgjësi, thashën, se egzistan pak i natë të... Po, po, është një gjestë shumë i... Për mu nuk e kisha... Nuk e kisha bo, mu më pëlqen me përkrati kanë që e show se... Bledi që ka të dikosh, kom qef krejtve mi të regu, ose me thonë auror shumë e bukur, shko merë, dhe me thonë une tekna për një sen, se kom qef edhe ty me të pa bukur. Dhe me thonë nëse ti vet je okej, nuk më pengën edhe aurora mu kanë okej, se ti e aurora, une jom ana, aj... Dhe me thonë një sen shumë... Se kanë krejt, se kanë krejt, në të pedina është dhe herë ma shumë se kanë krejt që sen. Apo nga të regon pak edhe për kreatorët e vendit tonë, a inspirohër shprej ty në najsa nani? Nuk isha pas qef as kështë si pahiri mu inspiru. Seriosisht e unë pengën, nëse mu pengën mu inspiru dikush, nuk po thamë mu inspiru, po me më kopju. Se mu inspiru, ndoshta inspiru, po kam qef ma mirë, për shambull firma Balmain unë pëlqen të tepër, si për fustane, si për gjithë sen, do më thonë o brand që mu unë bet gjithë dit në mendje, po në Kosovë nuk isha inspiru. E huja ke që kjo që e për mendje? Balmain edhe Karl më pëlqen ma shumë, s'po di, na i sen Balmain mirët edhe me fustana pak ma që na pëlqenive ekstravagant, kështu që na i tjetër nuk ka diçka që më kam jetë shumë në menë. Po nëse kisha pas inspirem veç të Balmain. Shumë më pëlqenë, po i ka diçka të pa arritshme për Kosovë.
Bukur. Po du me pyet edhe për tash aktor, këngëtar, këngëtare, artista, me shumicë si bën vendin ton. Sigurisht që po I kushtojnë mjaft rëndësi edhe pjesës së veshjes, stilit, apo të pëlqejnë që po duken artistat ton. Po mendoj që mund të dukë shumë më bukur se që duken. Po tash edhe qaq shumë që po ka koncerte, spote, del dikush edhe e bani veshin asha që I ka pëlqy tjetrës edhe ajo demoralizohet. Kështu që ka hala sanet që mujnë mu inspiru edhe me ban veshjet që dojnë me ba tepër wow. Po kështu që unë pëlqen, që shpo dokem, po kishin mujtë edhe ma mirë. Kishin mujtë. Kusht pëlqen ma shumë që shveshjet? Dafina Zëqiri më pëlqen shumë. Okej. Fantastike është, përndryshe. Po, stili saj edhe në përditshmëri që shdo këtë më pëlqen. Do më thonë është e vetë mja që kësha mujtë me cekë për shumicës. La ilja. Po. Okej, interesante, më bukur. Se na hini diçka në syke, na po që mi që si na vishko në ona një e të se me që të shishka. Mi që I qitë më brafa. Okej. Qa po na me ndiqka tjetër me na kalzu, për ndryshe, unë që ka shpa ta saj për këtë pjesës, do ashtë ta me të pas në emision, duke I ditë që tash edhe sezona janë një, se mund dreq koha, pse ju edhe mos me na kalzu ana në të një stil që shosh si vjetë, cilat trende janë këtë verë, cilat materiale, shumë qka tjetër, qka po veshin që I ka të gratë ma shumë në përdasma. Nëse ki edhe diqka tjetër me na të regu, Munësh me nga të regu, për ndryshe... Dhe që kisha pas qef mi jo falenderu për ftesën, edhe më vjen mirë që të pashtë pak të në këto, se nuk po kemi I kohë me gjithë për njëna tjetërën, po gjithë se e vlerësoj shumë, edhe kisha pas qef mi thonë krejt njerëzve veshu një mirë, shion e gjithë sen, gjithë moment, edhe ndiju një vetja, edhe merë një këshila. Prano një këshila, asë një herë për të keqë nuk, po besoj që nuk e keni. Nga ana ime ju, a këshu që për tjertë. Okej, nice. Unë ty të uroj suksese dhe punë barë edhe kepsh e kryoj sa ma shumë fustane që ti mënësh. Falim dhe. Falim dhe, qëmë.